Shpirti një kombi dhe mësuesit janë shtylla e këtij kombi. Unë sot e jap të urim për, në veçanti për stafin e gjimnazit Shefqet Guzi. Kështu që një duar trokitje e dua fajdikisht. Unoj kolegve Gëzuar dhe festofshim kështu gjithmonë. I tha drejtoresha ato fjalët, edhe unë kolegëve të mi duhet të them Gëzuar, edhe juve gjithashtu suksese. Gëzuar. Ndoshta është përshëndetja e fundit kjo, dhe ju uroj gjithë të mirat. Urime. Një urim të veçantë në fakt e kam për mësues Ardian. Ardiani është pjesë e stafit tonë prej 4 vitesh, 3 vitesh, dhe këtë vit finalizon me sukses punën e ti me nxënësin Elson, dhe në fakt kjo punë ka qenë vërtet këmbullse, ka qenë thash këmbullse, por një kohësisht me shumë besim tek vetja dhe me shumë guxim, dhe në fakt i arriti. Urimi shkon për vërtet këtë model, do të thosha, të njeriut që arrin atje ku duhet, me vlera. Ju do thoni pse ka ndodhur kjo. Kjo ndodh sepse ne kemi një kapiten e skuadre shumë të mirë, edhe lojtarë shumë të zot, të cilët vërtet luajnë shumë bukur në fushën e mësimdhënies. Kështu që falemderimi u përket të gjithve ju. Nëse unë jam sot i suksesshëm, kjo është falë të gjithve ju kolegët mi të dashur dhe të gjithë nxënësve të shkollës sonë. Faleminderit. Thank you.
Të gjithë në valë, të gjithë në valë, të gjithë në valë, të gjithë në valë, të gjithë në valë.